Të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Lavdiatit birit dhe shpirtit shenjt. Qofsh lëvdue, e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e të nëzot, Zanën e pafajem, ka të vjetëshëm, O Jezusim, na i falë më katët tona, shpëtona prej plakës të perët, e qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë ma shumë nevoj për më shirën të ndërë. Në të drejtën shenjë të gëzimit të mendojmë se kur erdhi koha të lindi Jezu Krishti, lindi prej Virgjës Mari në Betlehem. Aty në që je në qilë, u shenjë drop të mbrët, artë mbretria jote, o bakë vëmesa jote, si në qilë është në tu. Bukërë në të përbishë në në jetësot, në e kare fajet tona, si kare me të kërëta, e mos në letë vijen në në tjetë, por në adjeran dhe i kishë në në. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenja Maria, Mater Zot, lutu për ne mëkatarët,
Të falemi Mari, hir plotë e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hir plotë e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hir plotë e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hir plotë e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hir plotë e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hir plotë e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi Mari, hir plotë e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Lavdiatit birit dhe shpirtit shenjt. Qof shlëvdue, e nderuar. O Jezus jem, në emër të Atit, Birit dhe Shpirtit Shenjt. Amen. Fërnata me morti mikrofonin e Radio Maris me quatë.
Në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit Shejt. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe me Shpirtit të. Të dashur vëllezër e motra, në festën e lindjes së Marisë Virgjër, që jemi mbledhë në këtë vend të shejt, në këtë shejtore të saj, pendohemi me gjithë zemër për gjitha fajet dhe mëkatet tona, e ta falenderojmë Zotin për jetën që e kemi, që na ka dhuruar, që të mund të jetojmë në hirin e Zotit, me bekimet e tia, e që të marim pjesë densisht në këto misterit e shejta. Poir fehem, kjo të gjithë pushtetshëm, dhe juve o vëllezër e motra, se kam katmua shumë, me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime. Dhe rëfajnë tim, dhërmat madhin fajnë tim. Randaj po i porositëm se lumës mari gjithmon virgjër, dhe gjithë engjive, shejtërve, dhe juve o vlesër e botra, që të luteni për mua Zotin kyën tonë. Kyi i gjithë pushtetëshëm pas të mshirë për ne, na i falë të mëkatet tona, dhe na përcjellë në jetën e pasosën. Lavdi qoft hyi në lartësi qellore. Oh,
Temi Naye poso duratne hirita Pasiam sia shen maris shepne filimi hispatimi Bei che festa et ditinde sesar Tenai siel pacen everte Ne per zotin ton Jesu Christin birinta Che metu et onem bretron ne vashkeme spirtin sheit hy Vărtă gjithë shekuit e shekuive. Lexim prej librit të Mikejës profet. Kështu thot Zoti, e ti o Betlehem e frati vogël, ndër bajraqet të Judes, prej teje do të më dal, aq që do të sëndoj Izraelit. Zanafila ti prej korëve të hershme, prej ditëve të amshimit. Prandaj, hy do t'i dërësoj dërisa të lindë ajo që ka o për të lindër. Atëherë, të prica vëzërve të ti do t'e kthet në dërbijet e Izraelit. Aj do t'e ngritet, do t'o dheq me fuqinë e Zotit, me madhërinë e emrit e Zotit hy të vetë. Do t'e banoj në qëtësi, sepse aj do t'e ti madhë skaj me skaj të vendit, e aj vetë do t'e jetë paqja. Fjala e Zotit. Oh,
Zoti qoft me ju. Lexemi Ungjillin që eci pas Mateut. Brezniti Jezu Krishtit, të birit e Davidit, të birit të Abrahamit. Abrahamit i lindi Izaku, Izakut i lindi Jakobi, Jakobit i lindi Juda dhe vlezrit e ti. Judës i lindi prej Tamarës Faresi dhe Zara, Faresit i lindi Esromi, Esromit i lindi Arami, Aramit i lindi Aminadabi, Aminadabit i lindi Naasoni, Naasonit i lindi Salmoni. Salmonit i lindi prej Rahabës Bozi, Bozit i lindi prej Rutës Jobedi, Jobedit i lindi Jeseu, Jeseut i lindi Davidi mbret. Davidit i lindi prej ishgrua së uris Salomoni, Salomonit i lindi Roboami, Roboamit i lindi Abijaj, Abijajit i lindi Asafi, Asafit i lindi Jozafati, Jozafatit i lindi Jorami, Joramit i lindi Ozia, Ozis i lindi Joatami, Joatamit i lindi Akazi, Akazit i lindi Ezekia, Ezekis i lindi Manaseu, Manaseut i lindi Amosi, Amosit i lindi Jozia, Jozis i lindi Jeonia dhe vlezrit e ti në kohën e shpërnguljes në Babiloni. Pas shpërnguljes në Babiloni, Jeonis i lindi Salatieli, Salatielit i lindi Zorobabeli, Zorobabelit i lindi Abiudi, Abiudit i lindi Eliakimi, Eliakimit i lindi Azori, Azorit i lindi Sadoku, Sadokut i lindi Akimi, Akimit i lindi Eliudi, Eliudit i lindi Eleazari, Eleazarit i lindi Matani, Matanit i lindi Jakobi, Jakobi i lindi Josefi, fati i Maris, prej se cilës leju Jezusi që quhet Krisht. Lindja e Jezu Krishtit ndodhi kështu. Maria nëna e tij pasi u fejua me Jozefin, para se të banonin së bashku, u gjet shtatzën për virtyt e shpirtit shejt. Tashti Jozefi i fejuar i saj, pasi ishte njeri i drejt e nuk donte ta publikon të çështjen, mendoi ta lëshoj fshetazi. Posa në mendje të vetë vendosi të bëj kështu, jasë ju duk në ëndër angjëll i Zotit dhe i tha: Jozef, biri i Davidit, mos ki frikë ta marrësh Marinë të fejuarën tënde, sepse foshnja që është zënë të uzu për virtyt e shpirtit shejt. Ajo do të lindë djalë të ngjitja emrin Jezus, sepse ai do të shëlbojë popullin e vetë prej mëkateve të tija. E gjithë kjo ngjallë që të shkonte në vend, fjala e Zotit e thënë për profetin, që virgjra do të mbes shtatzën e do të lind një djalë, të cilin do t'ja ngjesin emrin Emanuel, që do të thotë hyji me ne. Fjala e Zotit. Vëllezër dhe motra, ju të pranishëm në këtë shejtnore dhe ju që po na ndiqni përmes valve të Radio Marisë së Kosovës, qoftë lëvdue Jezu Krishti. Në fillim të kësaj homilie, dëshiroj të falenderoj Don Marianin, rektorin e kësaj shejtnore diocezane, për ftesin që ma ka ba për me kremtu meshën në këtë ditëfes liturgjike të lindjes së Maris Virgjër, që ne të gjithë e njohim si Zoja e Vogël. Sot, me 8 shtator,
kisha e kremton ditën e lindjes së Marisë Virgjër, e cila ishte e caktuar për një mision të madh, që të bëhet tempull i mishrimit të fjalës, Jezusit që e solli shpëtimin njerëzimit. Sot e kujtojmë këtë fest sepse pikrisht në këtë ditë, në shekullin e 4-të, u shugurua kisha e Shënanës në Jerusalem, në vendin ku ishte shtëpia e lindjes së Marisë dhe aty ku u rrit ajo së bashku me prindrit e shenjtë të saj, të atin Joakimin dhe nënën Anën. Pikrisht në këtë kish, filloi të festohet lindja e Marisë, një vend jo larg tempullit e Jerusalemit. Kjo ishte një tradit në kishën e hershme, ashtu si ndodhi edhe me festën e të ngriturit e Marisë Virgjër në qiell, që kremtohet me 15 gusht, pajtorja e kësaj shenjtëdhënie, sepse në atë datë që kushtuar kisha e Shën Marisë së re në Jerusalem. Pra, nuk është një datë që e festojmë sot datë kronologjike, por është një datë liturgjike. Maria lindi nga dy prindër në mosh, që biologikisht nuk do të mund të kishin më fëmijë, ashtu si ka ndodhur mrekullisht edhe në të kaluarën nga njerëzit e shejtë, që i gjejmë në shkrimin e shejtë, e si që ndodhi me Shën Gjon Pagzusin, i lindur nga prindër të shtyrë në mosh nga Zakaria dhe Elizabeta. Pikrish këto lindje, që janë paralajmëruar në dëshekuj nga profetet, e kjo i fundit edhe nga engjulli, festohet edhe lindja e tyre toksore përveç asaj të kalimit në amshim, që është lindja e tyre për qiell, tradit kjo që kisha e rezervon për shejtrit. Festa e lindjes së Marisë pas Jeruzalemit që filloi të festohet dhe përtoi edhe në Konstantinopoj, në një qendër të madhe në kishën e lindjes, e pastaj thuajse në gjithë kishat e lindjes. Perëndimi e mori këtë tradit dhe hyri në kalendarin liturgjik nga papa Sergio i parë, pap me origjinë siriane në shekullin e 7. Përshpirtria ndaj lindjes së Marisë do të përhapet gjithnjë më shumë në perëndim në shekullin e 16 dhe të 17. Do të ketë një prani të rëndësishme në Italinë veriore dhe në qytetin e Milanos. E pikrisht në Milano, katedralja e saj e famshme do t'i kushtohet lindjes së Marisë nga Shën Carlo Borromeo. Edhe katedralja e famshme e Firencës i kushtohet kësaj festje. Mandej, për shpirtria Mariane e lindjes së saj, përhapet gjithandej në përëndim e në mbar botën deri në ditët e sotme. Pse kjo për shpirtri ka që madhe e lindjes së Marisë? Besoj është një pyetje e vetkuptueshme, sepse do të mund të reflektojmë për rëndësinë e lindjes sonë, për rëndësinë e ditëlindjes sonë, e të gjithë ne i japim rëndësi ditës në cilën kemi lindur, sepse të festosh ditën e lindjes së një personi do të thotë të gëzohesh për ardhen e tij apo të saj në botë. Do të thotë se të mendosh për atë person si një bekim për familjen dhe për bashkësinë apo vendin ku jeton. E ne festojmë lindjen e Marisë sepse ajo më të vërtet ka qenë një bekim, jo vetëm për familjen e saj që e kishin pritur gjatë, por për gjithë botën, njerëzimin, sepse ajo e lindi krijuesin e jetës, shpëtimtarin e njerëzit. Për këtë edhe në ditën e kësaj feste nuk lexohet lindja e Marisë, që as nuk e gjejmë të shkruar në katër ungjit, por lexohet lindja e Jezusit, i cili do të realizoj planin e hyjit, shërbim pruërs për njerëzimin. Maria është menduar prej shekush nga hyji për të na dhuruar shpëtimtarin. Me lindjen e Marisë, Zoti e bëri të dinjitetshëm krajnorin e saj, për ta mishruar fjalën e tij e për të na dhuruar, për ta dhuruar njerëzimit të Mesin, shpëtimtarin e tij. Maria foshnje
është fillimi i një epoke të re, është Eva e re, nëna e njerëzimit të ri, asaj beslidhje që do të vendoset për të gjitha kohët. Nëna që do të shpengoj mëkatin e rrjedhshëm të prindërve të parë. Zakonisht, shetri t'i kujton kishën e ditën e kalimit të tyre në amshim, por vetëm për Marin dhe Gjon Pakzusin, përjashtu Jezusin vetë, kisha i kujton edhe lindje në tokë të dyve, për të shprehur me këtë se ardhja e tyre në botë ka ndryshuar diçka. Sepse, edhe njëri edhe tjetri me lindjen e tyre, në një farë mënyre shpallin ardhjen dhe lindjen e Jezusit shpëtimtar. Kishin kaluar më tepër se 5 shekuj prej kuj profeti Malakia në kapitullin e 3 e ka paralajmëruar shpëtimtarin. Që atëherë nuk ishte profet as lajmërim të ardhjes së Mesis, e duket sikur Zoti kishte heshtur dhe kishte harruar për vizitat e tia në këtë popull. Duke ishte shpresa ishte vyshkur, e rrezikohej të vdiste. Po të dashur vëllezër e motra, a mund të vdes shpresa që është si një ind i domosdoshëm për të vazhduar jetën e për të bërë të ardhmen e premtuar prej Zotit? Ungjilli i gjenealogjive që lezohet në këtë ditë feste është një panoramë, një pasqyrë vizatuar me fytyra njerëzish që e përbëjnë historinë e shpëtimit. Aty ku ka njerëz të panjohur e të mistershëm, hebrej e jo hebrej, burra e gra që kanë lejuar që të bëhen halka të një shpresë që nuk futet kurr, përkundër periudhave të vështira e mëkatare që e kanë rrezikuar ndërprerjen e saj. Kjo gjenealogji shpëtimi e që u bëhe shejt kulmon me Marin, tempullin e ri të beslidhjes së re kishës, që e bardh themelusin e saj, Jezusin. Të shtojmë edhe këtë se në këtë gjenealogji që e ndëgjuam Jezusi emnohet si biri i Davidit dhe biri i Abrahamit. Këto dy emnime apo definime për Jezusin tregojnë se hyi e ka realizuar premtimin dhën Abrahamit kur i premton se në ty do të bekohen të gjitha gjeneratët. Dhe premtimin tjetër dhe në popullit të zgjedhur në përmjet mbreti David, se do të ndërtoj ai vetë një tempull, që emri i ti kur nuk do të zhbohet nga historia e njëriut. Lindja e Maris, vëllezër dhe motra, e paralajmëruar si gruaja që do të lindë, që nga zanafila, e ka bërë të kyçër tërë historinë e në një horizont të ri, që është horizonti i beslidhjes së re. Ne në personin e saj janë derdhur të gjitha bekimet e krijimit të ri. E në personin e saj krijohet Eva e re, nëna e re jona, dhe e gjithë njerëzimit. E ne jemi bërë pjesë të këtyre bekimeve që vazhdojnë të nderdhen në kishë. Dëshiroj të ndalem në dy përkufizime që e karakterizojnë dhe personalizojnë Marin në lindjen e saj. Këto dy përkufizime do të na shërbejnë për të kuptuar dhe natyren tonë prej të krishterve, pjestarve të kishës në ditën e sotme. Janë dy fjalë që i përmenda në fillim, është misioni dhe tempulli. Të dashur vëllezër e motra, dëshiroj ta luar për një mision që ta bardh dhe ta lind Jezusin. Prandaj misioni dhe tempulli
Libri i Beslidhjes së vjetër Siracidi në kapitullin 24, reshti 24, e ka këtë thënje të bukur për Marin që i dedikohet e saj. Ike, si një përcaktim i të jetuarit, një ethos egzistencial që përthakon misionin e njeriut në egzistencin e ti në botë, i dal nga rësia e hyjt që ne e quajmë logos, apo fjala që e krijoi botën. Prandaj e bukura i rri mirë dashurisë për të treguar në krejt qenjen e vetë Marin, të përcaktuar prej hyjt për të bërë tempull të beslidhjes së re, arkën e beslidhjes e cila do të mbarë shpëtimtarin e botës. Me Jezusin Maria bëhet dashuri e bukur, jo vetëm. Prandaj ajo kështu bëhet nëna edhe e kishës, e për ne bëhet modeli i të qenënit në kishë, e për të qenë kisha. Kisha nuk është vetëm një institucion për të krye rite, formalizëm për të kënaqur dukshmërin e ndonjë njeriu apo grupi. Një të denjë që për fat të keq nuk ka pushuar kur të jetë pranishme ndër shekuin kish, edhe në ditët e sotme. Kisha është trup i gjallë për të bërë të bukur njeriun në dashurinë e tij. Të bukur në kuptimin e zanafilës biblike të krijimit, që përputhet me gjendjen e saj para mëkatit të rrjedhshëm. Për ta bërë të shejtë e për ta ruajtur prej së keqes së vjetër, që gjarprohet gjithandej në jetet e njerëzve si një dang e si një varr që djeg. Misioni i kishës është për ta kthyer njeriu në tempullin e vërtetë të shpirtit, ku rrezaton shejtëria e veprave e jo as dukshmëria e as formalizmi i ritit. E kuptuar në këtë mënyrë, duhet mësohemi të bëhemi pjesëmarrës e të bëhemi pjesëtarë të kishës siç ka qenë Maria. E të mendosh kishën të nisën nga Maria, na mëson të jetojmë kishën aspektin personal, që mos të merret ajo si një institucion jashtë nesh, një institucion që shërbehemi, por si një trup që gjendemi brenda saj, që bashkëndajmë dhe bashkëjetojmë me të në gjitha përmasat e saja, si pas hierarkisë e vlerave dhe detyrave të besuara prej hyjt. Kjo e vërtet na thot edhe një të vërtet tjetër, që lidhet me misionin ton personal. As njëri prej nesh nuk ka lindur rastësisht, dhe nuk jemi një rastësi në universin e pambarim, të lindur e të harruar në fatin ton personal. Po ne jemi të menduar prej hyjt, e të mbushur me dhuratat e tia për të kryer një mision të shejt në botë. Kur e them se jemi të menduar e të caktuar prej hyjt, do të thot e dua të them se jemi të dashur prej ti, të dashur me dashuri të bukur, ashtu si kur është dashur Maria, sepse ne jemi pjesë e kësaj beslidhje që është kisha, që me Marin e ka marrë nismën e në Krishtin e ka përkryer të qenonit e saj, për të bërë sakrament i përhershëm në botë. Dhe dy, tempulli apo tabernakulli i ri i Zotit në botë. Nuk është e rastit që në fillim të kremtimit të festës së lindjes së Maris, apo kjo fest filloi krejt afër tempullit të Jeruzalemit. Kjo, për të na treguar se Maria është tempulli i ri i beslidhjes së re. Ajo barti dhe e lindi Jezusin. Kisha nuk ka asnjë arsye tjetër për të ekzistuar dhe për të jetuar, pos të bartë në krahrolin e saj e të shpallë ungjillin njeriut. Ta mishron Jezusin e t'ju dhuroj të gjithve si shpëtimtarin e tyre. Në genealogjinë e Jezusit e gjejmë një folje të rëndësishme që përsëritet gjenerat pas gjenerate e që i lidh ato. Kjo folje është me lind, apo lindi. Lindja bën që të jetohet e të vazhdohet jeta.
pa lindje nuk ka jetë. Sikur se Maria, të dashur vëllezër e motra, para 2000 viteve lejoi dhe e lindi Jezusin. Edhe ne të krishterët jemi të ftuar të lindim e ta mishnojmë Jezusin në jetët tona në çdo periudhë për të bërë Krisht bartës dhe Krisht dhuruës në jetët tona. Shën Pali në letrën e parë drejtuar Korintianëve thotë: Po jua nuk e dini se jeni tempulli i hyjit dhe shpirti i hyjit banon në ju. Nëse ndokush e rënon tempullin e hyjit, hyji do ta humbas atë. Sepse tempulli i hyjit është i shejt, e ky tempull jeni ju. Me Marinë e me Jezusin, ne jemi bërë ky tempull i hyjit, që e bartim shpresën e shpëtimit për mbar njerëzimin. Ne e bartim atë dritë e atë kripë që ka thënë Jezusi për të bërë një gvit, një drejtim për botën, e për të gjetur tek të krishterët kuptimin e jetës e njeriut. Sikur se me Marinë e me Jezusin nisi një shpresë e re, ashtu edhe ne sot të bëhemi shpresë për të tjerët, që Shën Pietri në letrën e tij të parë na thon e na nxit, duke thënë: Jeni gjithmonë të gatshëm të jepni përgjigje gjithë secilit që prej jush e kërkon arsyen e shpresës, që është dhe banon në ju, por me butësi dhe me nderim të duhur, dhe me ndërgjegje të mirë. Prandaj, të dashur vëllezër e motra, na ndihmoft ndërmjetësia e Marisë Virgjër që ta kryej me nder e me ndërgjegje këtë mision të shejt që na është besuar të gjithë neve si të krishterë në ditën e sotme. Amen. Qof lëvduar Jezu Krishti. Qomin kam dhe ta dëshmojmë fenë tonë. Besoj në një hy të vetëm. Jetë vetëm në birin e hyjit, të lindur prej atit para të gjithë shekujve, hyu prej hyjit, dritë prej dritës, hyu vërtet prej hyjit të vërtet, i lindur jo i krijuar, i një qenëshëm me atin, në përmjet të cilit janë krijuar të gjitha sendet, ai për ne njerëzit, dhe për shpëtimin tonë zbriti prej qelit, e u mishnua për vërthy të shpirtit shejtë, prej Virgjës Mari dhe u bë njeri, u kryqëzua për ne në Poncin Pilat, psoi dhe u varros, dhe u ngjallë të tretën ditë si pas shkrimeve, e u ngjit në qiell, dhe rri në të djathën e atit. Vëllezër e motra, në ditëfestën e lindjes së Zojës së Bekuar, t'ia paraqesim lutjet tona Zotit tonë Jezu Krishtit, që me ndërmjetësinë e nënës sonë qellore, na dhuroi hire dhe paqe në familjet tona. Prandaj të themi së bashku: Dëgjoje o Zot lutjen tonë. Shëlbues i botës, që në përmjet meritave të shpërblimit tënd, në adhërove në nën tënde, që të jetë edhe në najon. Në ruaj prej çdo mëkat dhe e keqe, të lutemi. Dëgjoje, o Zot, lutjen tonë. Shëlbusi ynë, ti që në Zojën e Bekuar të zgjedhur si shejtrore e shpirtit shejt, e vure në selinë e pastër të banimit tënd ndër ne. Na shëndra në një tempull të gjallë të shpirtit tënd, të lutemi.
Dëgjoje, o Zot, lutjen tonë. Fjale amshuar, ti që Marin, virgjërën e urtë e mësove, të zgjedh pjesën më të mirë. Na ndihmo që gjithmonë të kërkojmë fjalën e jetës së pasosur, të lutemi. Dëgjoje, o Zot, lutjen tonë. Mbreti mbretërve, ti që Mari nënën tënde, e ngrite me trup dhe me shpirt afër vetës në lavdi. Bëj që jeta jonë të jetë gjithmonë e drejtuar ka ti, të lutemi. Dëgjoje, o Zot, lutjen tonë. Zotruesi qelit dhe i tokës, ti që e kurorzove Marin për mbretresh të gjësis, duke ngritur në të djathën tënde. Bëj që të dashurit tanë që kanë kaluan nga kjo botë, të gëzojnë për gjithmonë me ty në amshem, të lutemi. Dëgjoje, o Zot. O Zot, dëgjoj lutje tona me ndërmjetësinë e Zojës bekume, dhe në përbirin e saj Jezu Krishtin, ai që jeton e mbretron në shekuj të shekujve. Vlezër e motra, që flija ime dhe juaja, të dalë pëlqyshme para hyjit atit të gjithë pushtetshëm. Zotë e prano flinë prej duarve të tua, a e da për ndere da vite e mritë të ti, si e dhe për dobin tonë, e në marë ishe se ti të shenjë. Në ndimoftë të zëtë natyra njërzore e të një lindurit pirit tëndë, i cili duke lindur nga virgjëra, nuk e prishi i virgjërinë nënës, por e shejtroi atë. Ai na pastrov prej mëkateve që të pëlqej flija jonë, në për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tonë. I lartësojmë zemrat. I kemi të Zotin. Dhe falenderojmë Zotin hyjin tonë. Për një mendë është punë dej dhe e drejt, është detyra jonë dhe burim shpëtimi, dhe të falenderojmë gjithmonë e gjithkonë ty, o Zot, ati shejt, ky i gjithë pushtetshëm dhe jam shuar. Dhe po të lëvdojmë, po të bekojmë dhe po të shpalim, në ditë festën e lindjes së Shën Marisë për herë virgjër. Ajo, për virty të shpirtit shejt, në gjizi në krahrorin e vetë një lindurin birin tënë, dhe pa e prishur në derin e virgjëris, ja fali botës dritën e amshuar Zotin ton, Jezu Krishtin.
Në për të, engjëjt i lavdërojnë madhrinë tënde, zotrusit të adhurojnë dhe dridhen pushtetit. Qiejt e fuqit qiellore dhe serafinit e lumtur bashkohen për të brohuritur me galdim. Me ta pët lutemi, bëjt të marim pjesë edhe zërat tanë, ndërsa përvojtërisht po themi. Sanctus, Sanctus, Dominus, Sanctus, Sanctus, Dominus, Deus Sabaoth. Venit sub celi et terra, gloria Të vërtet je shejt, o Zot, burim i çdo shejtrie. Ty pra po të lutemi, shejtroj këto durata me hirin e shpirtit tënd, që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranonte mundimet, e mori bukën, të falenderoj e theu, u adhan zënësve të vetë dhe tha, Merni e hani të gjithë prej këti. Ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu, pasi u krye darka, mori edhe kilkun, për sëri të falenderoj, u adha nxënësve të vetë dhe tha, Merni e pini të gjithë prej ti, kë është kelku i gjaku tim, i beslidhe së rej dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për faljen e mëkateve. Bëjeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë. Prandaj, o Zot, duke përkujtuar vdekjen e ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para teje e të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti shejt të na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Le të të bjerë në mendo, Zot, për kishën tënde të shpërndarë në katër anët e botës, për sësën e dashuri, bashkë me papën të në Franciskun, me i pjeshin të në Dodën, dhe me gjithë klerin tënde. Le të bjerë në mendo dhe për vlasën e tane, motra tona të cilët pushuan shpresë të rinxaljes, edhe për gjitha ata që e vdishën në mëshirën tane, pranoj o Zot, edhe ata në dritën e fëtyrës sate. Po të lutëmi, kim shërir edhe për ne të gjithë, dhe bami pjestar në jetën e pasosur, me Marien Virgjër, nanën e Zotit, me Shën Jozefin, fatin e saj, me shenjtrit aposi me të gjithë shenjtrit, që gjithër përshyn, që të madhrojmë dhe të levdojmë në për Jezu Krishtin, birin tanë. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin,
Ty, o aty gjithë pushtetshë, në bashkim me shpirtin shenj, dhe qovë çdo nderi me lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Të nxitur nga urdhri i shërbusit, dhe sipas mësimit të ti hyjnor, marrim guxim të themi. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtë loftë e mbyllet, ardhë mbretëria jote, u va vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos na le të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Na liro, po të lutemi, o Zot, prej të gjitha të këqijave, dhe për mirësinë tënde na jep paqen në ditët tona. E në sajet të mëshirës sate, do të lirohemi përgjithmonë prej mëkatit, e do të jemi të sigurt prej çdo turbullimi, duke e pritur shpresën e lume, ardhjen e shpëtimtarit ton, Jezu Krishtit. Ti, o Zot, je me, ti je i gjithë pushtetshëm, ti je i lumtur në ambshëm. O Zot, Jezu Krisht, ti u ke thënë apostujve të tu për lë paqen, po ju ja paqen time, mos i shiko mëkatet tona, por fejën e kishës sate. Jepi asaj si pas vullnetit tën paqe dhe bashkim, ti që jeton e mbretron në shekuj të shekujve. Amen. Paqja e Zotit qovë gjithmonë me ju. Dhe shpirtin tënë. Ja japim njëri tjetrit shenjën e paqes. Ja, qëngji i hyjit, ja aj që shlyen mëkatet e botës, lum ata që jenë të grishur në gostin e qëngjit. O Zot, nuk jam i ne, që të marë pjesë në drejzën tënde, por huaj një fjallë të vetme, e shpirti im do të shërot. Thank you.
Vlezre motra jemi para përfundimit të meshës shajte. Parëndrojmë Zotin për këto ditë hiri që në ka dhonë në këtë ditë që i kam paraprinjë. Saj festës që festuam sot, lindje se zëjës e bekuar. Pra ndaje nënave në qëllore, në dhërodhë gjithve hire dhe pace në jetën tonë në familje tona e në përcjelët në jetën e përdiqme. Si nane e mirë, më në rujtë për gjitha rëziqeve të shpirtit dhe të trupit. Të shrej me këtë rast në emën t'jujit, vëllazë me shtarë të afrendrojit dënë Fatmirin, familitarin e Stublës, për meshën që u dheqi, dhe fjallën e mirë që na drejtoj që kjo fjallë, të zemve në zemra tona me kuptue, sa va mirë, zojnë e bekuar si bashkëlbuse. Pashtu të shrej me përshëndetë dhe vëllazët me shtarë, në rëndë partë të shrej të përshëndes dëmtomën, Pëmënitarën e Zymit që ka ardhë me besimtar prej Zymit dhe Sërbicës, pasaj të në Samueli që pashtu ka ardhë me besimtare me motra për Prizrenit. Dëshërëm përshëndet, ajë mësafir nuk kom, po ka qenë mësafir tërtash, dhe në Frokin, Zefi i cili deri para dhe ku e ka shërbyjë në Kroaci, e nga tash është familitar në Binq, i uraj mirë se ardhje, i uroj që t'i prinjit e mara, të punon mirë, të kesh shëndet, dhe shpresojmë për një bashkëpunim të mirë, ne këto që jemi pak një rreth më i ngushtë, Binqa, Vitinja, Ferizaji, Detnica e Stubla, që të mundim i vërtet t'i koordinojmë gjonat mirë dhe gjatë gjonat e jesë për të mirën e besimtarve. Pashtë të shirojmë i përshëndet edhe Dënagimin, Dënalbertin, Dënambrozin, Dështjefnin që drejtorin e Radio Marisë që banë një fund mirë dhe vullnetarët e Radio Marisë që vërtet neve këtu në animojnë pak ma te për edhe një liturgji. Radio Maria është një zaj krishtër në shtepijit e gjithë njënit për nesh, pra ndaj vërtet do të falendrojmë Zotin që e kemi Radio Marinë, që e kemi këta njerës të vyshën që punojnë aty bashkë me Dështjefin dhe që tash më rinë Radio Maria më dëgjuhë e jashtë zakonisht shumë në Kroaci, sepse i përcjellmi edhe mesht kroatisht dhe shumë besimtar kroat janë shumë të lumtën edhe vetë i peshvi që e pat meshën në ranon Petar Palic i peshvi mostarit e përgëzën Radio Marin që vërtet në përmes saj e shojnë pra gjdo aktivitet që bëndë Kosovë e si do mos të nëlet njës në këtë vend që është i dashur për të gjithë ne pra ndaj për krahë në Radio Marin dhe atje muni edhe me blendin i gjatë Radio Maris po edhe me dhëndë një kontribut sepse vërtet e ndimoni shumë. Është një punë vërtet jashtëzakonisht e madhe e motrave, cila dëshirojmë të përshëndet motrat Vincencione që janë këtu, që vërtet na ndimojnë shumë në përgatitjen për mesh, në dekorimin e kishës që e kanë bën, dhe gjithë ato gjëra të bukura që ishin në kishë, rrëtërit, teshat e meshës që i kemi, kelket, gjëra liturgjike, janë dhuratë që na sillin kroatët. Sepse për para kroatët kanë prunë vetëm tesha zojës. Për ta shë 3 vjetë ata, se tesha zojës kemi jashtëzakonisht shumë, e kemi shumë problem për minrue sa tesha ka, atëre jemi marrë vesh gjithmonë në të gashëm, pra më na prunë tesha liturgjike, gjenre liturgjike që ne pra vërtet i falendrojmë shumë që e bojnë një gjonë të tilë, dhe janë ashtë dërdhonë, dhe naturisht që edhe kjo e ka atë bukurinë e vetë, teshat e bukrave, e tere që janë mjatë bukur të reguluar. Po ashtu të shërej me falendru edhe korin të që është i përzirë, Stubull e Binqës e Detnis, po ashtu këshiltartë dhe motra tjera që jemi nga familje tjera, dhe ju e gjithë besimtarë, uroj që Zoja Cernagore gjithë më ju dhruë të mirat veta prej qilit, me zirë shumë hire bekime prej birit e saj e Zokrishtit, dhe si nane mirë më përkujdes në për jetën tuaj duke ju ruajtër të gjithë prej të gjitha rëziqeve të shpirtit dhe të trupit. Të lutemi. O Zot, ti e ke ushqyer kishën tënde me misteret e shejta, bëj të gëzoj në hare fatlume për ditëlindjen e Shën Marisë Virgjër, që i soli mbar botës shpresën dhe agimin e shpëtimit, në për Krishtin Zotin tonë. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tonë.
Ju bekoft hyi i gjithë pushtetshëm, Ati, e Biri, e Shpirti Shejt. Amen. Me isha o krye, shkoni në paqe. Falenderojmë hyi.